Prej më shumë se një viti, në qytetin e Leskovikut po punohet për ndërtimin e banesave sociale. Janë gjithse 8 apartamente me kushte bashkohore të cilat do ju vinë në ndim banorve të qytetit. Për kryebashkiakun e kolonjës Erion Isaj, kërkesat kanë qenë të shumta duke pasur parasysh dhe problemet ekonomike që kjo zonë ka. Për Isajin, do shihet mundësia e ndërtimit të banesave të tjera në Leskovik, kjo duke pasur parasysh kërkesën e qytetarve. Janë ende të hapura aplikimet dhe më pas nga një komisioni posaçëm do shqyrtohet dokumentacioni dhe kriteret që duhet të plotësojnë përfituesit e banesave. Banesa ka përfunduar, është ende hapur thirrja për qytetarët për aplikim dhe shumë shpejt Këshilli Bashkiak i Kolonjës do të shpërndajë sipas rregullave dhe kritereve që ligji përcakton për banorët. Kemi 8 apartamente që shumë shpejt do të jenë në dorë të qytetarëve. E jemi ende, është aplikimi dhe nëse më ndjekin një kush që s'ka aplikuar, është ende hapur hapësira për të dorëzuar dokumentacionin për aplikim. Ka patur kërkesa? Ka kërkesa më shumë se sa është mundësia, por kjo do të na ndihmojë që ne të vazhdojmë me një qendër të dytë dhe pse jo të tretë në Leskovik. Për vitin 2022, buxheti i bashkisë Kolonjë për çështjet sociale është më i madh se ai i vitit të kaluar, çka i jep mundësi bashkisë të kryejë ndërhyrje në ndihmë të qytetarëve.